Po, më regjistroj familja. Të regjistroj. Më pyeti fare. Qa do të të kjo e rëzo? Nuk po t'i pysin letrat. Ta pysim Irshadën që vjen nga ASK, menageri projektit, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, falenderoj për ftesën. Çka thuhet për rastin tim, për shembull, që nuk u regjistrova në Prishtinë? Po, sigurisht... Flasim për rast reale, sa da? Sigurisht, po. Po, tashmë gjithçka është reale, ka përfundu procesi i cili ka fillu me 4 prill, 5 prill, deri me 24 maj, një proces shumë i rëndësishëm, me shumë indikatorë të cilët i kemë grumbullu gjasoj për jullë, cilët janë jashtëzakonisht rëndësishëm për vendin tonë. Në rastin e juaj, pasi që familja jo të jetan dhe vepran në Gjakovë dhe ti je pjesë asoj familjes, regjistrusja të ka regjistru atje, por unë edhe në emisionet e kaluare kam bo apel që ti të jesh pjesë e komunës Prishtinës, për shkak se... Dhe shumë tjerë, për shembull e më është një nga. Po, edhe për shumë tjerë. Si vjoj procesi nga këto ditë, dje pam që nga thënat, nësë më themi të parat, besohet se rrëth 1.6 milion banor janë regjistruar nga një database, ndoshta që ju si agjensi e keni aktualisht, nëse e zbërthejmë këtë numër, qka dje deri më tani? Po, procesi ka përfunduar, duke parë se është një proces kompleks, është një proces shumë i rëndësishëm, konsiderohet njëri ndër projektet më madhore në vend, është dash shumë energji, është dash shumë me punu në këtë drejtim, na si ASK jemi shumë të lumtur që procesi përfundoi me sukses, i gjithë stafi cili ka qeni angazhuar, ka punuar me shumë energji, me shumë pozitivitet gjatë kësaj periudhe kohore. Ka raste kur nuk kem fjet as natën, sepse është dasht me punu, është dasht me bo backupa, është dasht me i rrut dhanat, sepse janë dhana ndishme, janë dhana sensitive, për cilat jemi kujdesur deri në maksimum. Sa i përket kësaj periudhe dhe këtyre dhënave do të përdoren nga ASK, asnjë dhënë nuk përdoren në baza individuale, gjitha janë të grupuara. Për shembull, nuk kemi dhëna me emër dhe mbi emër, nuk ka qasje kërkosh në ato dhëna individuale, edhe publikime të cilat do të bëhen të grupuara si publikime, ndërsa sa i përket rezultateve finale, na e potencuam edhe në konferencën me media që kishëm me 27 dje, se me legje kemi 3 muaj pas përmbylljes së procesit regjistrimit, por teknologjia që kemi përdorur në këtë proces, po na mundëson që me dalë me rezultate preliminare pak më herët. Kjo pak më herët është pjesa e parë e muajit korrekt. Tash data sakt ende nuk dihet, por do me thonë para datët 15 korrekt. Pra, do të kemi rezultatet preliminare të cilat dalin nga këto regjistrime. Po ato ditës të djashme që u dhanë, si konsiderohet sa i përket rezultateve? Po, ajo është një numër të cilën e potencuam edhe në media që është rreth 1.6 milion. Nuk është numri i sakt, për shkak se tash kemi fillu grumbullimin e gjitha pajisjeve nga tereni, gjitha tableteve, laptopeve, cilat kanë qenë në përregjistrus. Ndodhë që ndonjë tablet nuk është ndonjë e pas sinkronizune, ndonjë intervist me na ekonomi familjare, cilët kemi i marë në përduar edhe një herë, stafi ASK-s edhe me i kontrolu gjithë tabletet, se mos ka ndonjë intervist të pas sinkronizune, me sinkronizuat dhe para datës 15 korrik me i finalizu numrin e sakt të popullësies dhe me publiku. Pritet për pos numrit edhe disa indikator tjerë të rëndësishëm për vendin, ndërsa për dhënat finale miret një kohë pak ma e gjatë dhe do punohet pak ma shumë. Sot Rishore, si i bie këtë dhënat të pasinkronizuara? Po, nëse një regjistrus e ka zhvillu intervistën ditën e fundit edhe nuk kam rri me sinkronizu para datës 24 për shembull, edhe është ndërprej. Po. Është ndërprej, u ka ndërprej qasja, ato intervista jesin aty, edhe na pasi të testojmë gjithë tabletet,
ti shohum se mos ka diçka në tablet, atëherë sinkronizohet edhe shkon ai numër në databazë të regjistrimit. Po kishte ndonjë incident gjatë procesit të regjistrimit? Po, ishte me dalë edhe të ajo, për shkak se unë e thashë në fillim që procesi ka shku shumë mirë, shumë marë, dhe nuk kem pas asë një problem në dëvogël, cilat edhe si stafi asë kësë i kem planifiku para se mi fillu procesit gjitha rastet që mujnë me ndodhë, por nuk ndodhen edhe jem shumë disponim se nuk ndodhin do një ekses në teren. Për pos një rastit në pej cilin e raportun edhe mediat që kishtë qenë një problemi më hershëm. Në pej? Po. Dërko, Ëllë, sa apatje ASK-ja gjatë saj periudhe dhe pas të premtës së fundit ku vetë se përfundoj procesi regjistrimi teknik, apatje kërkesa nga qytetarë, sepse tash një pyetje tjetër që mund bëtë është se mos kanë betë qytetarë pa u regjistruar dhe si mund të adim këtë gjë? Po, ka shumë gjosa që me mbetë dikush edhe pa u regjistruar, përshkak se regjistrimi është konsiderohet si fotografi e qastit. Do me thonë e fotografon që atë ko edhe është kush është këtu. Për ndryshe, me standardet është nëse mbulushmeria është 95%, konsiderohet që është në regull regjistrimi, e që na e kem kalu 95%-shin, edhe konsiderohet që është në regull regjistrimi. Po të rastet cilat nuk janë regjistru, nëse regjistrusi ka qenë në ekonominë e ty në familjare, disa herë e kanë refuzu, të ato e në rastet tjera. Duhet filloj me gjobat cilat i kena planifiku. Ndërsa në rastet që ekonomia familjare ka qenë jashtë vendit, ose s'ka qenë, nuk ka komuniku me regjistrusin, ato e në rastet veçanta cilat nuk janë përfshin regjistrim. Por, na e pam të arsyeshme dhe kjo java që u shtyje e regjistrimit, për një javë ditë, deri me 24 maj, ke marrë disa telefonata, cilat nuk kënë të shumëta, dhe ekipet tona i kënë në gjithë teritorin e Kosovës, kanë shku dhe i kanë regjistru. Ndikon e në kanë rrëth 600 persona që kanë thirë në telefon, dhe i kemë pas një pjesë që jenë lajmëru të zyret. Po, numëri ka qenë shumë i vogël, numëri ka qenë shumë i vogël i qytetarëve cilat kanë bëjtë pa regjistru. Pra, mund të konsiderohet. Ata që ka qenë regjistruese tek ato ekonomi familjare dhe nuk janë lajmëruar, këta persona do të zhëbiten? Persona cilët e kanë refuzuar regjistruesin disa herë. Ka numër të madhë të këtyre? A dihet? Sa persona, sa familje kanë bërë një refuzim të tjilë? Nuk ka numër të madhë. Përshkak se edhe komisionet komunale e kanë një rol shumë të rëndësishëm edhe shumë pozitiv në këtë aspekt. Regjistrusi nëse ekonomia familjare e ka refuzuar disa herë, e ka paraqitur si rast të mbikëqyrësi. Nëse edhe me mbikëqyrësi nuk e ka kry, atëherë është dashtë komisioni komunale mu marrë me këto raste. Nuk ka rastet shumëta, janë rastet shumë të ralla, shumë të vogla, sepse edhe populli e kanë pa që regjistrimi popullësies është një send që është shumë i mirë edhe për vendin, edhe për komunën, edhe për të mirën e qytetarëve cilë tjetojnë në ato komuna. Po, nga diaspora, kemi ndonjë të thënë? Po, regjistrimin e diasporës... Se këtu i kemi krejt dilema, sa për del diaspora? Po, kjo shifër që e thashë është për personat rezident, dërsa për diasporën, e kem shty regjistrimin deri me datën 31 gusht, përshkak se edhe fillon pushimet, sezona, shpërndahet linku, por regjistrimi do tjetë vetëm njërë elektronike, tash kjo pjesë. Nëse zgaboj, është dikon rrëll 600.000 numëri të regjistrunve në diaspor, që pritët të rritët endaj numër, dhe gjatë kësoj periudhe, kur vizitojnë vendin e tyre mujnë me bonaj pytjet e ASK-ja, me marrë linkun nëse nuk e kanë linkun dhe me u regjistru. U iftoj gjithë pashkadhëtarët tonë që cilët jetojnë jashtë vendit që të shfrytëzojnë këtë mundësi, të regjistrohen në mënyrën që kur dalim me rezultate finale e marrëm shembul komunën e Prishtines se e kanë me cekë edhe komunën, atë e prej cilës komunë kanë shku,
e shohëm që komuna i ka qikaq banor rezident dhe qikaq banor i ka jo rezident cilët jetojnë në vendet e ndryshme të botës. Edhe publikimi që bëhet, bëhet se në cilën pjesë do të cëndrojnë ata, jetojnë ata, veprojnë ata. Po nëse e krahasoj me regjistrimin e fundit, diaspora si del me shifrat, jetë më shumë se herën e kaluar? Të drejtën nuk e kam këtë informat. Pritet që diaspora me pas rritje, pritet me pas rritje shumë krahasim me vitin 2011, për shkak se ka pas levizje nga Kosova drejt Evropës dhe vendeve tjera, po e presim deri në fund të shohim rezultatet. Sigurisht se do e bëjmë krahasimin me vitin 2011 që të shohim saktë se sa ka qenë migrimi jashtë vendeve, po do ketë edhe shifra migrime mrena vendit që ka ndodhur. Ndërkohë, 1.6 regjistrues në Kosovë, nëse bëjmë një kalkulim të thjeshtë kështu, rreth 600.000 deri më tani nga diaspora, a mund të shkojmë deri në 1.7 milion, si pas te, dhe të rishala, apo prat edhe 1.8, si banor total të Kosovës? Në me sa kuptoha pytjen drejt, personat rezident janë për afërsisht 1.6 milion. Po, shtojmë dhe mërgatën? Mërgata, atërë... Arrim 1.7 apo 1.8? Jo, dhe shkon të 2.1 diçka. Mund të kalej të rinë në 2.1 diçka me mërgatën? Se është rrëdhë 600.000 numëri i të regjistrume, po. Pra, këto të dhëna bashkë me diasporën i presim në fillim të korikot? Jo. Të dhënat për personat rezident do publikohen në mujin korrik, ndërsa për personat jo rezident në publikimin i cili do bëhet në fund vitit, dhjetor. Për shkak se është aplikimi ose regjistrimi është hapur deri me 31 gusht këti viti. Nuk mujna me bo përfshirjen e personat jo rezident në mujin korrik. Pra, duhet prezim deri në fund vitit që të mësojmë sa Kosovarë në një farë formë ndodhen në Kosovë dhe për rreth saj, në shifër totale, apo jo? Po. Deri në dhjetorin e këti viti. Ndërkohë, Erza, lojën që ne e përmende ma përfundoj, apo kemi enda hapsirë të japim dhe një shifër? Po, loja ka përfundu me 10 maj. Loja ka përfundu me 10 maj, është në byllë. Nuk kem qasje aty, është personi administratori cili ka qasje në ta numra se kush, sa edhe qysh e kanë menu numrin e popullësijës. Do e bëjmë publike po në konferencen që do të mbajmë në korrek. Do t'jetë një konferencë shumë e madhe, do t'jenë ftuar gjitha komunat, gjitha institucionet cilat kanë kontribuar në këtë proces. Ku zbulohën indikatorët kryesorë, mesin e tyne do zbulohët edhe fitusi nëse e ka qëllu numërin. Ndërkohë, këta indikatorët, nëse mund të flasim për një të kurje të popullsisë tonë, ose largime të shumë ta, sepse potencohet shpesherë që mërgata po ati rritje, sepse viteve të fundit ne vesh se kemi qenë të njoftuar dhe si qytetarë, sa persona njohim e sa të tjerë tentuan dhe shkuan në për vendet ndryshme të botës. A ka ndonjë të dhënë ose ndonjë shkak që e tregon të kurjen e popullsisë kosovare aktualisht? Po me këtë regjistrim tani që e kem bërë, do i marëm informatat gjitha edhe levizjet mrena Kosovës. Do shohëm se ka kanë leviz, e marëm shembol Fushkosovën, prej cila vene ka qenë migrimi në Fushkosovë. E shohëm për shembol kanë leviz prej Kamenicës, e kanë zgjedhë Fushkosovën, ose në qytet tjetër, edhe këto krejt të levizjet sigurisht e do i publikojmë. Edhe jenë shumë dhona interesantë, cilat e shohëm migrimet edhe fshatë qytet, levizjet, kush ka leviz prej fshatit qytet, prej qytetit matë vogël në qytet matë madhë, Prishtina për shemëll dhe shohëm kahjenarë të banorë që është rritë numri e qytetarëve në Prishtinë. Dhonat janë shumë të mira, janë shumë interesantë dhe do ketë publikime. Pritët dikon rreth 24 dhe 26, nëse jam i sigurt t'jenë publikime në fund. Që do merë kohë, po do t'jenë për shrydzusit, do t'jenë dhona shumë interesantë dhe do kënë që ka ledzojnë, do kënë që ka shohojnët. Do të ketë, ndërkohë për qështin e pasurisë së qytetarëve, sa prona shtëpia kanë, a du dalin dhe ato dhëna që t'i kemi, sepse
qytetarët e Kosovës njihen si persona që kryesisht kanë prona të tyre, ose një pjesë dërmuese e qytetarëve, posedojnë një shtëpi. Këtu nuk dihet edhe a kanë dhënë përgjigje lirik, sepse edhe ka pas qytetarë që ndoshta kanë keq kuptuar deklarimin ose përgjigjen e kësaj pyetje, sepse ka lidhur edhe me tatimin e pronë dhe gjëra tjera. A pati kësi lloj dilema? Na gjatë trajnimit ju kemë shpjeguar regjistruesve se qysh me i trajtu këto gjëra, se e kem pas parasysh që ekonomit familjarë kanë me hezitu me i tregu pronat, por nuk kem pas raste. E kanë bart mesajnë shumë mirë, të se cila ekonomi familjare edhe jenë regjistru gjitha. Qka publikohet të na, nxjerret numri i banesave të zbrasta. Se neve na duhet ai edhe për hulumtime tjera, edhe për dhona tjera, me ditë se sa e kem numrin e banesave të zbrasta në Kosovë. Jo tjera informacione me të tonë. A e kënë të një shifrë sa banesat zbrasta janë, apo e ndë nuk e keni arritë? Jo, e ndë nuk e kemi. Për te kësaj, pra, 1.6, rrëth 500.000 që thoni, deri më tani mund të logaritën, 600.000, apo jo, që mund të logaritën deri më tani në diaspor, a keni zbulu dhe një dhënë tjetër deri më tani që se keni bërë publike, sepse nga shumë dhëna asë ne nuk po dim se si, ose nga të orientohemi. Qka kanë zirë asë këja deri më tani? Të ndrejten, ne si asë kë kemë qenë shumë transparent këtë proces. Gjdo javë kemë majtë konferencë me media, ku e kemë shpallus numrin e të regjistrumve, problemet, sfidat cilat i kemë pas gjatë javës, për pas dy javë të fundit, kur nuk kemë tregu numrin përshkak se ka shumë nevoj që ato dhona të rishikohen, të pastrohen, të validohen, edhe pas taj dalu me një numër real, numër cakt të popullësies, që ka qenë njëri pej aty në kryesorën. Ndërsa për indikatorë tjerë, janë grupet punuse cilat tash fillojnë punën, janë disa kodifikime cilat duhet shikohen me detale, kodifikimet dhe përgaditen nxjerrja që aty në indikatorëve cilat edhe veç i përmenda më herët që do publikohen korrekt. Nuk i kem pas mundësien përshkak se më nalë me detale edhe me se gjdo ditë vishin informacione të reja. Dhe stafi asë kësë cili është një numër i konsiderushëm, ka qenë jashtëzakonisht i angazhun këtë proces dhe e ka pas me mbikëqyrë procesin në për komuna me suportu ose me mbështetë stafin në teren nëse është paraqit nevoja, po ashtu edhe në aspektin menagerial ka pas shumë angazhime, shumë takime, misioni cili ka qenë i ndërkomtarëve për një aftu dhe gjitha këtu punë është dashë me umbullu me një pjesë dvogël stafit të asëkës që e kemi për momenti. Po, për regjistruesit keni bësëdu se si ishte kjo eksperiencë për ta me truki derë në derë? Po, regjistruesit e prezentonëm edhe në konferencen e fundit që shumica regjistruesive ka qenë femna, gjinies femërore, edhe të mbikëqyrësit i kem gjinies femërore, e zbulume dhe moshën mesatare të regjistruesit që ka qenë dikon 28-29, ndërsa të mbikëqyrësit del dikon përmi 33 vite, që edhe përgjithësia ka qenë maj madhe të mbikëqyrësit. Regjistruesit ka pas për obligim me shku në ekonominë familjare 3 herë, po ka raste që ka shku edhe ma shumë herë në marveshje me ekonominë familjare për shkak të jetës dinamike dhe s'ka pas ko me regjistruesin. Por nëse nuk e ka gjetë 3 herë, regjistruesi ka mujtë edhe mos me shku në ekonominë familjare. Po ka pas raste kur fqinjo e ka kontaktu ose e ka lanë tiketen me dhonat e regjistruesit, numrin e telefonit, email adresen edhe ekonomia familjare ka kontaktu regjistruesin edhe ka caktu terminin, ku të njëjtën gjë e kom bëhe dhonë, e kom marë informacionin në derë të banesës, e kom thirë regjistruesin edhe kom lanë kohën kur me u regjistru. Për ndryshe, si proces ka shku jashtë zakonisht mirë, pa asë një dvogël problem. Ndërko, këta që nuk u regjistruan, përmendit që do të kenë edhe gjoba. Si do të njësë procesi të tërë? Ku do të dorëzohen këto si raste? Po, sigurisht, tash do të kemë ku pak ma shumë me umarë me këto detaje.
janë personat përgjegjës, janë juristat përgjegjës që miren me këtë fushë. Sigurisht ata do dalin, ndodhë që eftohet në ai konferencë për media, por ata e kanë këtë punë dorë dhe ata miren me këtë punë. Pra, do t'jenë autoritetet, institucionet për kace që do t'meren me qështjen e atyre që nuk u regjistruan. Shifër nuk pate për këtë, the janë një numër i vogël, apo jo? Numër i vogël. Numër i vogël. Sa konsiderot i vogël, për shamë? Si numër? Dhjetë, pa. Se kur po përmendi miliona, që të ramira... Jo, është një numër i vogël, është mbi 10 numëri. 10? Po. Ke pështu li rek? Po, po, unë jam regjistruer, edhe kam qeni vëmendshëm këtë pjesë, po më iku për pak. Numër shumë i vogël, thash që ju kanë përgjegjë shumë pozitivisht qytetarët dhe e kanë pa rëndësien e procesit, rëndësien e regjistrimit, se bëhet për të mirën e vendit, për të mirën e tyne që jetojnë në komunën për kace, sepse komunat gjitha planifikimet në këto 10 vitet e arshme do i bojnë bazë ti në regjistrimit popullësisë. Po, me verion, qka... Qa u bë? Po me verion i kem kushtu vëmendjet veçant, intenzivisht kem punu edhe në verion, probleme, sfida kem pas, sigurisht me regjistrus, fillim, jo vetën fillim, po disa herë se vishin, aplikojshin, u largojshin, pasi që i trajnojshum, kishin presione ndryshme ata, direkt nga partite ndryshme ato që veprojnë, apo direkt prej Serbijës, por një kohë i kem pas një numër stabil të regjistruzve cilët kanë punu në nënstëp, dikon rrëth 30 kanë qenë. Kem një numër që janë regjistru, sepse kje shumë qytetarë, na e pamë që shumë qytetarë përdojnë me qenë pjesë e procesit regjistrimit dhe i kem regjistru dikon, nëse zgaboj numëri është bi 5.000 që janë regjistru. Në 3 komunat veriore? Në 4 komunat veriore. 4 komunat veriore. I kem mbështet komunitetet cilat jetojnë në atë pjesë edhe në aspektin logistikë, edhe me automjete, edhe me qa kam pas nevoj, kem qenë gatë shumë ju ndimu. Aqë ke mujtë me bo për atë pjesë dhe kjo është. A mund të konsiderot që ka më shumë banor, ose sa banor nuk u arritën të regjistrohen në veri? Po, ne kem bo vlerësime. Kem bo vlerësimin në... është azhurnimi thirët, azhurnimi zonave regjistruese në vitin 2019-2020, ku parafërsisht e dim numrin në se cilin komunë se sa është numri banorve. Po, është edhe në 4 komunat në Veriu, të Veriu të e dim numrin se sa është i banorë. Por që disa të të nëndëm në aspektin statistikor lejohet edhe nëse një komunë e bojkotën ose procesin e regjistrimit lejohet që në aspektin statistikor me bo vlerësime për atë pjesë. Sepse i kemi informacionet edhe mujna me bo vlerësime. Po në komuna tjera që janë të banuara me shumit serbe, si që është rasti i Greçanicës, gjithë shka ka shkuar normalisht. Për te 4 komunave veriore. Po në këtë pjesën jugore, të gjitha komunat ju kanë përgjegjë pozitivisht, duke i përfshirë edhe komunat serbe, si që është Graçanica, Klokoti, Shtërpca, ka qenë procesi e regjistrimit, ka shku si pas planit, jashtë zakonisht mirë, jenë regjistru gjithë qytetartë që jetojnë dhe veprojnë ato komunë. Po ashtu kemë edhe komunitetet tjera cilat ju kanë përgjegjë pozitivisht në Prizren që është njëhet si qytet multietnik që jenë sërbë, boshnjak, turk, edhe minoritetet tjera. Stryshala, ne të falendrojmë shumë që ishë sot pjesë e rrëth e rotull, me zi presim që të kemi gjitha dhonat tjera edhe të analizojmë të bashkë. Falendrojmë shumë. Edhe one ju falendrojmë juve, i falendrojmë gjitha mediat, cilat kanë qenë jashtëzakonisht duke për cilë me regullë regjistrimin e popullësies, kanë qenë pozitive, kanë qenë, kanë ljubun këtë proces me shpërnda informacionin të gjithë qytetarët për mes mediave të juve. Gjitha mediat në Kosovë, ashtu e kam për cilë gjitho konferenë cilat i kem paracitur na. Shumë falinderit për bashkëpunim. E po e kemi pas njëherë në 10 vjetë. Si mos të për cilë i me ka shumë kurejshtë, falinderit shumë për njëherë. Falinderit. Interesant të rekja 1.6 milion banor, diku atë parin, ndërka që numri i diasporës ka rritur deri në 600.000, por që pritet të jetë edhe më.